Marcela, çfarë do këndosh tani? Por, me që jemi tek vlerat e bukura shqiptare, unë do përmend një strofë dhe një refren, a cappella, se themi, po, ne në gjuhën në muzikantëve, pra e pashoqëruar nga muzikë, e një këngë shumë të bukur që e këndoja kur isha e vogël, dhe më bënte të mendoja për brigjet shqiptare, për atë detin e bukur që lash para se të mbrija në Itali. Jepi, mundem. Pa tjetër. Okay. Në fakt do kisha dashur ta mbyllë edhe me një këngë italiane, me që jam dhe ambasadore, por kam kënaqësi që të këndoj, të intonoj dy nota të kësaj këngë. Po. Në breg pulbarda qajnë fluturin, si kënga jon plot ma. Këndojmë nga largë me dashuri, mojarë bëri. Vale të detit shkumboj në plodal, bashkë me shokët në breg kemi dal, sa kemi malë s'ka deti val, o moje bukurar bëri, të shikojmë nga largë, mendojmë për ty, o moje bukur shqipëri. Marcela, shumë faleminderit. Faleminderit.